Kantina Pupa ka bërë art, jo vetëm në verë, por edhe në arkitektur. Ka investuar mbi tokë dhe nën tokë. Babai ka investuar në vreshtat lartë, në kodër. Gjithë vllajin kemi investuar në kantinë, në teknologji të re. Çfarë shikoni këtu e keni nga Nexhi, në gjitha këto makinerit janë nga Enoalba. Ishte babai që e vuri kontaktin fillimisht? Babai e Nexhi janë miq të vjetër dhe në bashkëpunim me Enoalbën neve arritëm në teknologji që të ngrihemi. Është shumë e vërtet. Në sajt të bashkëpunimit me ne, djemët kanë arritur që të bëjnë gjëra shumë cilësore. Ka ndërhyrë shumë thellë edhe në pjesën e teknikës dhe të teknologjisë së verës dhe kanë arritur në këtë nivel të verës që kanë sot. Sa të ndihmon teknologjia për të bërë një verë të mirë? Teknologjia është gjysma e punës, sepse gjysma e punës është vreshti. Pa teknologji nuk mund të shkosh dot askund. Tani unë shikoj këto cisternat. Çfarë ke marrë tjetër pajisje? Ajo është presa që bën në presimin e rrushit. Kemi marrë pajisjet e mbushjes, filtrat, linja, etiketatrice, gjithë çfarë shefti këtu janë amballazhimi të verës. Është investim i madh teknologjia se nga një njerëzit u duket sikur do shpenzon shumë para, po të kthehet mbrapsht. Teknologjia është investim jo i vogël, po edhe jo shumë i madh, po puna që bën është më e madhe se sa investimi që ti bën. Zëvendëson kështu disa mira njerëz. Mira njerëz dhe cilësinë në radhë të parë.